Rithehet, nuk është karantin, e karne ABC, është zona e fitnessit, këtu ku ndajmë opinione, flasim rreth argumentave tjetës aktive, sportive. Me tëftuar shumë dveçant, shumë special është një segment i sponsorizuar nga lideri i suplementeve ushqimore dhe të palestrës Muscle Gain Albania. Kam krajsin, të kem sot në Papa Fingo, këtu, në zonën e fitnessit. Ndoshta atletin me më shumë tituje medalje ndërkombëtare. Nuk e di a jam i sakt, por kënaqësi shumë e madhe të kem në një bisedë Erkan Qerimaj. Jo, ndoshta po, e ke sigurt që më shumë medalje. Kënaqësi shumë e madhe Erkan, komplimenta për gjithë karrierën tënde, na ke bërë krenar në momente të caktuara në kampionate europiane, në olimpiada. Ishte ai momenti peshngritjes kur gjithë ne e dinim që Shqipëria është e fortë në këtë disiplinë, sepse në disiplinat e tjera nuk është se kishte. Ne vetëm vitin që kaloi, deri momentin që para se mund mbyll karantina, kemi sjellë plot 11 medalje nga gara ndërkombëtare. Dhe kjo është fruti një pune të realizuar si nga unë, familja, trajneri dhe normalisht që ka një kullë bashkëpunimi me Muscle Gain Albania që kemi filluar çe vjet. Edhe që ka dhënë rezultatet e veta, duke shku në për aktivitete ndërkombëtare, duke sjell medalje dhe normalisht edhe tek siguria e produkteve dhe cilësia, më thanë është arrit një rezultat shumë i shkëlqyer. Nuk kemi pas aktivitete për arsye të situatës, ka pezulluar, më vjen shumë keq për sportistët, disa prej tyre i kam dëgjuar dhe të nervozuar lidhur me situatën, kompeticionet, garat, ku ata tregojnë veten e tyre, përgatitjen e tyre që ushtrojnë gjatë gjithë kohës, më pas të kulmojnë, të shpërfaqin aftësit, janë pezulluar. Di që ti nuk e ke lënë stërvitjen, madje ndoshta edhe më fuqishëm, e më i koncentruar, sepse duhet mbajtur një formë, duhet mbajtur një standard, apo jo Erkan? Po, është e vërtetë që stërvitjen kam vërtetuar çdo ditë, pasi nuk mund ta lësh stërvitjen. Në momentin që ke objektiva, flasim për objektiva për medalje europiane dhe botërore, dhe normalisht që nuk mund ta lësh pushim, mund të lësh një ditë ose dy ditë maksimumi pushim, pastaj gjatë gjithë kohës duhet bësh stërvitje të rregullt dhe normalisht ushqimi do të jetë i kontrolluar, suplementet, masazhi, fizioterapia, edhe psikologjia do të jetë e lartë. Është shtyr ishte për në Olimpiket e Tokios, është shtyr për 2020. Kishim edhe garën e fundit në Moskë, në Rusi, europiane. Po, që ishte vendimtare dhe u shtyllë europiani, u shtyllën edhe lojërat olimpike, tash është në muajin prill zhvillohet aktiviteti në Rusi, dhe atje normalisht pretendimet janë për me ngrit flamurin dhe me marrë medalje dhe normalisht të... Qfar pesha? Pesha ime është 81 kg, aty ku nkuroj. Kje rezultati ime mi është 160 kg dhe të ty është 194 kg. Që e thyva dhe rekordin nga arën e fundit. Rekordin kombëtar? Apo... Po, rekordin edhe personal edhe kombëtar. Dua di stërvitjen tënde aktuale? Momentalisht nuk imi në një fazë ku bëjmë 100% tërvitje, bëjmë deri 80%, pasi garat janë në prill. Dhe unë normalisht quhem në mëngjes, ha mëngjesin, pastaj bëjmë gati për tërvitje. Cili është mëngjesi jot? Ma shumë konsumoj vezë, pasi kanë edhe shumë proteina dhe kanë edhe një grup shumë të madh vitaminash, për të qeshë përgatitur për gjithë ditën të kesh energji. Ose pastaj mund të përdori dhe banane me frukta të thata dhe kështu në nutribuhet me kos. Ma një dita të një dita të dhe në ryshme kështu. Më të thanë që t'jesh i gatshëm për sepse dje që stërvitja me pesha është një stërvitje shumë e fort dhe donë që t'ket edhe kujdes edhe tek ushqimi, po edhe tek suplementet. Marrë proteinin e Muscle Gainit, proteinin edhe kreatinin. Qfar lloj stërvitje është bëjnë peshngritësit? Po, ne... E këtë ndarë me dit? Ne, normalisht është ndarë me dit, pasi programi ndryshon, gjithdo dit ka është ushtrimet ndryshme. Kusë janë fokusi? Janë këmbët, me sigurit? Ditë caktume, jo, këmbët janë që ndikojnë shumë, por në gjithë trupin duhet punohet, duhet punohet mesi, muskëtëbara, kratë, sepse shkon një linjë, ose një grupë muskët nuk funksionon si duhet, atë janë ndikojnë të muskët tjë, dhe ne... Gjatë gjithë javës mundohemi të përgatisim gjithë trupin për të qenë gatshëm për teknika, sepse në fund ngritja nga pozicioni poshtë deri lart fut në fund gjithë pjesë të trupit. Dhe mesin edhe kratë edhe programi bëhet në atë lloj mënyre
që të ndikojë në gjitha muskujt. Dhe është studiumi, domethënë me ngarkesat nga java në javë, me mikrocikle, me mezocikle, ku ndikojnë sepse edhe stërvitja në vetvete, domethënë edhe për ata që bajnë për çift, nga java në javë duhet ndryshuar. Pse duhet ndryshuar? Sepse muskuli adaptohet. Domethënë adaptohet me një lloj pune dhe pastaj nuk ndryshon. Sepse ka shumë njerëz për shkak që shkojnë palestra thonë, "Shikoj nuk kam ndryshuar, kam pa këtë ushtrim, kam vallë, jam po të njëjtin rezultat." Dhe stërvitja duhet ndryshuar nga java në javë. Në mënyrë që të marrësh një performancë të rezultat të gjithë grup muskujve, pra duhet i vësh në punë të gjithë grup muskujt. Po, po. Dy herë në ditë stërvitje apo jo? Në këtë periudhë kemi bën një herë në ditë, pasi aktiviteti kemi në muajin prill, normalisht do fillojmë tash do fillojmë dy herë në ditë, pasi në bazë të aktivitetit që kemi, domethënë 3-4 muaj përpara fillojmë dy herë në ditë stërvitjen, të hanet në kurrët premte, kurse të martën edhe të ajtën bëjmë një herë, edhe çtunë një herë, vetëm ditën pushim. Duat ja nisim pak nga fillimet e tua. E kam provu disa sporte, domethënë peshkënitje, karate, futboll, domethënë kam kërku disa sporte dhe duke qenë shumë fëmijë i lëvizshëm kështu atëherë zgjolla peshkënitjen. Dhe ku i kishe parë? Ku të ngelin mend? Jo, u regjistruan një kushërinë jemi, që ishim moshatar kështu djali tezës, pastaj kishte pas djatin dhe shkuam pastaj bashkë dhe duke qenë se edhe sporti rande kështu domethënë për fëmijë domethënë është diçka kështu tërheqëse domethënë do sporti rande apo peshkritja, boksi, mundja këto ke parasysh dhe kishte edhe dëshira për me vazhdu dhe normalisht që u dallut talenti dhe dëshira e madhe, ambicia, se kam menduar se herë që do bëhem domethënë kampion Evropës ose kampion botës ose do arrij këto rezultate europiane dhe botërore, por dëshira ishte që në ditën e parë për të qenë më i miri çdo ditë. Edhe në moshën 14 vjeçare jam shpall kampion Evropës për moshat deri në 17 vjeç. Pastaj çdo vit, domethënë deri në marrimin e para të rive kam qenë në vend të parë dhe pastaj kur dola me trit kam dalë kampion bote dhe rekorde europiane, rekorde botërore, domethënë rezultatet kanë qenë nga para trit, trit te trit, domethënë nuk ka ardhur diçka si surprizë domethënë. Ka sportistë që kanë udoli ky, po ku ishte ky? Domethënë që në moshën 14 vjeçare kanë qenë rezultatet dhe gjithë ato normalisht duhet të jenë rezultatet nga mosha e vogël për të shkuar te trit, pastaj te trit. Hap pas hapi, shkallë pas shkallë. Aktualisht si është peshngritjen shqiptare? Është një sport që ka debate, ka polemika. Po. Atletët i ka goxhat mirë, po ndonjëherë ashtu si surpriz dalin dhe gjërat pakëndshme. Njëherë kujtoj na është anulluar Europiani për shkak të këtyre problemeve që ka patur peshngritja. Megjithatë ti lëm mbrapa këto sepse jemi këtu për të folur për pozitivitetet dhe për të frymzuar ata që na shohin në lidhje me sportin, në lidhje me jetën aktive. Por këto janë është sport individual peshngritja, janë arritje personale deri diku. Të mbaj mend në kronikat e disa vite më përpara kishe problem për stërvitjen, ambienti nuk ishte i mirë, nuk ishte ngroje, nuk ose më saktë ishte i amortizuar. Aktualisht si është sportin në përgjithësi dhe peshngritjen në veçanti në kushtet aktuale të Shqipërisë. Më thanë për sa i përket kushteve të palestrës, është vërtetë që kemi pas kushte shumë të vështira, ne kemi stërvitje me pa drita, me qiri, domethënë dalshim s'kishim ku me la durët dhe ishte problem shumë dhe tashi palestra është realisht është shumë e mirë. Dhe jemi të knashë me palestren edhe trajtimet i kanë nëmëthan kanë nërshu dhe mëthan janë po thuj se trefishu dhe ka pas nërshime. Normalisht që probleme ka nëmëthan edhe tek sporti sepse si që thaj edhe ti është një sport individual dhe donë shumë përpjekje, donë shumë motivim, donë shumë dhe unë mendoj që sportin në përgjithësi, jo vetëm peshkritja, edhe më është në vështirësi. Sepse të rritë nuk merren shumë me sport. Ne jemi një popull të themi që nuk jemi, domethënë, deri para viteve 90 kemi qenë shumë aktiv në sport. Kurse pas viteve 90 është shtu obeziteti dhe nuk ka aq shumë, duhet të ketë më shumë të ri, duhet të ketë më shumë fëmijë. Ideja është kjo, nuk është qëllimi që çdo sportist që shkon të merret me sport do bëhet kampion botë ose kampion Evropë. Në momentin që prindi çon fëmin te sporti, ideja është ta heku nga rruga, ta heku nga alkooli, ta heku nga droga, ta heku nga vezët dhe 2 orë në ditë këtë aktivitet fizik. Sepse trupi jon, domethënë ka kriju Zoti që ne të bëjmë aktivitet fizik, bëjmë ushtrime dhe jo të rrim gjithë ditën në kafe ose në kompjuter ose sepse fillojnë pastaj problemet me kolonën, probleme tjera, edhe qëndrimi në ajër, në lëvë
ideja është të larguohen nga gjitha këto probleme. Do të thotë, nuk ka vetëm problemi që të futet në një sport fëmijë dhe të dalë kampion, sepse është gabim, aty thuhet fëmijës. Nuk duhet ushqyer ajo, do të thotë, ti thua se do bëhesh ky sepse nëse ai nuk bëhet, do të kishit dështim pastaj. Do një ideja ta çosh sport për shëndet. Po atë nuk shkuam fillu sportin kur kam fillu. Nuk e kam nuk më ka shkuar sport, shikoj se do shkoj të do bëhesh kampion. Ose po çojmë me një qëllim si më thanë për të bërë kampion. Ideja kanë mu largu nga rruga. Dhe mu marr me sport. Ja merë, kam qëri marë, Luani Kuqezi, këshut kanë cilësuar në peshngritje me shumë trofe, shumë medalje të arta, e, më pak të arta, vëndet dyta, treta, sepse sporti i ka këto, nuk mund t'jesh gjithmoni pari. Po, është, sajmë që një sportist në Shqipëri edhe po t'jetë në vendin e 10 në botë, se në vendin e 10 në Europë, duhet përshëndetur. Është si medalje arit pasi, në duke krasu kushtet që stërvitin një sportist shqiptar me kushtet që të vinin kolegët tanë që kanë stafe, kushte shumë më të mira, domethënë është një sakrificë shumë më e madhe që bëhet për të arritë. Erkand, duhet të kesh një jetë shumë të ngjeshur, ke familjen, ke sportin, që ke ato objektiva dhe tu akoma shumë të fortë, gjithashtu je edhe pedagog sportesh në universitet. E për peshngritjes normalisht që kam ditën të shumë të ngarkuar dhe të sepse vetë të jesh kampion dhe të medalist botëror dhe europian do në angazhim, regjim, ushqim, gjithë ato. Dhe jam edhe familjar, pasi kam edhe në martum kam edhe një djalë 3 vjeç e gjysmë që ella i don kujdesin, don ti rish ofër të gjitha ato dhe normalisht i kam urare shumë të llogaritura, por jam i kënaqur që më pëlqen që të jem aktiv dhe të jem në aktivitet gjithë ditën dhe mos nuk më pëlqen kur kam kohë për shkakun që kesha çfarë të bësh, domethënë. Me ideja është kështu, duhet edhe pushimi normal. Duhet edhe pushimi, por aktiviteti dhe më pëlqen që në çdo periudhë të vënë një objektiv vetë. Aktualisht, objektivi jot mos është politika? Është? Jo, nuk është politika, më shumë është vetëm te sporti, momentalisht. Më pëlqen ti më, domethënë, e shoh vetin, e ndiej vetin më mirë tek sporti. Domethënë, klasia e sportit. Por i përfshir në politik për të dhënë kontributin tënd në lidhje me sportin ose të kesh një lloj vendimarrje për ta përmirësuar, duke qenë se vjen nga ajo kush, duke qenë se e njeh shumë mirë. Ideja është kjo, domethënë, po shihsha aty një emision që i thotë një sportisti që një sportisti kombëtar është. Për shembull Piro Dhima është i përfshirë në politikë, po. Dy legislatura. Dhe mbani përshtypje gazetari e bota një pyetje një sportisti të kombëtar, thotë pse ti, i thotë je përfshi, domethënë, në politikë, një futbollist të kombëtar, thotë pse si e marr, pse si e bota njerëz, pse si e bën këtë, pse si e bën rritje, si më thani bota pyetje. Ideja është kjo, një person që do të më bëjë disa ndryshime. Ndryshime prej ku vin? Unë vin prej pozicioneve që ka shteti dhe politika. Dhe normalisht në teori ose në idealizëm. Sepse nëse ti nuk ke mundësi, nuk ke gjë në dorë, çfarë ndryshimi do bësh ti? Ti mendon që ata që kanë drejtuar deri tani sportin nuk kanë ditur apo nuk kanë dashur? Unë mendoj që domethënë ka pas disa gjëra që janë përmirësuar, ka pas edhe shumë gjëra ka, domethënë gjëra që mund të përmirësohen prap. Por janë është komplikuar domethënë sepse ka njerëz që edhe nuk kanë bën sa e dashnë bën. Edhe gjithë secili marr përgjegjësi për ato pozicionet e vet dhe domethënë ato domethënë i gjykon koha dhe domethënë inteligjente të temet fokusum të sporti, pastaj në të ardhmen nuk duhet të hitë të bëj parashikime se ku e si e tek. Normalisht për këto vlerësime që kam marrë, kam investu dhe më dhanë sepse për bëha 22 vite sport dhe karrierë edhe në shkollë, sepse kam marrë juridikë në shkollën e sportit, master e to dhe normalisht që këto janë një investim për të ardhmen dhe jam i knaqur me këto që kam arrit dhe si e thash, çdo periudhë unë i vend një objektiv vetë, nuk më pëlqen me qenë pa objektiva. Objektivat e ardhshëm janë në prill, në vitin tjetër, në Moskë, në Rusi. Do ishte diçka fantastike. Në Europianin e peshngritjes. Të arritë të çoj flamurin atje, sepse siç dihet dhe Rusia është një shtet që nuk na ka më shumë qef. Po, por atë do ishte diçka domethënë biles të një televizion rus e kam pa, domethënë që në momentin që u shpalla kampion Evropë, nuk thotë
Albania ose shqiptarët në kampionat Europës, ose Republika e Jugosllavisë, më nuk e përmendet se më kanë faktin që një shqiptar ka dalë kampionat Europës. Turoj shumë suksese në punën tënde, mos i shfokusohesh objektivave tu, të ecësh vetëm drejt dhe të të shohim me arritje e medalje sa më shumë. Kisha të falenderoj edhe Maslogeje në Albania dhe domethënë të jap edhe një shpjegim për suplemente, për vitaminat. Po, se në i herë ngatrojmë edhe me dopingun, po qënë si ka kjo, unë i përdorë, edhe pse nuk jam atlet profesionist, po juve që jeni profesionist dhe i përdorëni, i dini më mirë këto gjëra. Në fakt, duhet me pas kujdes, sepse edhe mund të ketë, domethënë duhet kontrollohen me telefon në sportisti që i ban kontrol, që mos ketë gjana, domethënë që element, sepse mund më kanu personalisht në vitin 2012 që kam marrë si më thonë disa vitamina dhe kanë pasë si më thonë gjonat në lumë, si nuk u lejoshin vetëm ditën e gërë. U lejoshin gjatë gjithë vitit dhe nuk e lejoshin atë ditë dhe normalisht pasaj më dashë më shku në gjyqe, rrugës atë e kjo, por e rëndësishme është që të jenë të kontrolume, Muscle Gain e siguron këtë që janë të kontrolume, janë cilësia e parë në treg në Shqipëri, dhe më dhej që sportistët elitarë, njerës që bajnë palestër, që shkojnë palestër, i kanë të nevojshme, pasi në momentin që ne konsumojmë energji, stërvitje barës me rikuperim. Duhet të zvëncuar. Duhet të zvëncuar, ajo konsumim energjie, duhet të konsumohet momentin mas stërvitjes ose para stërvitjes, dhe që të kemi rezultate sa ma shumë, si ato që bajnë për qefë dhe si ato që bajnë sport elitar, që e kanë domosdoshme, edhe sepse nikon proteina nikon tek muskujt, dhe kreatina jep rezultat të mirë tek muskujt, normalisht që duhet të këshillohen me personin, domethënë ku i blejnë që mënyrën e përdorimit që mos bëjnë gabim sepse duhet të ketë kanë edhe rregullin e tyre të përdorimit në ndërtimin e muskujve dhe të trupit tuaj. E kanë shumë kënaqësi edhe njëherë tjetër, të uroj më të mirat e sa më shumë fuqishëm për të arritur rezultatet tua.